Ndërkohë tashmë dashumi që do të shkojmë në një tjetër lidhje direkte me gazetaren tonë Algerda Tafani. Ajo është pozicionuar në qendër të qytetit Tiranës në sheshin Skënderbej së bashku me nënkryetarin e Bashkisë së Tiranës zotin Andi Seferi për ta folur pikërisht për planin e masave. Mirëmëngjes Algerda sërish. Matilda dhe Flori, ju përshëndes sërish, jemi zhvendosur në këtë moment nga stadiumi i Air Albania në sheshin Skënderbej, aty ku qëndron edhe kupa që do të jepet përfituesin e ditës së sotme, ndërkohë që jemi me zëvendës kryetarin e Bashkisë së Tiranës, me zotin Andi Seferi. Mirëmëngjes, ju falenderoj që jeni me ne sot. Mirëmëngjes, faleminderit dhe ju për këtë intervistë. Cila është plani i masave që është marrë zoti Seferi për këtë ndeshje? Atëherë, ashtu sikur se është bërë me dije edhe në ditët e shkuara, dhe nga institucionet përkatëse, sot është dita finales madhe. Sot është dita ku Tirana është në qendër të gjithë botës, ku Tirana përjeton këtë aktivitet, këtë fest sportive do doja të thoja. Normalisht për mbarvajtjen e këtij aktiviteti, kohë përpara janë bashkërënduar të gjitha institucionet në mënyrë që të bëjnë që çdo gjë të shkojë në mënyrën sa më perfekte. Nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme të kuptojmë që kemi të bëjmë me një prezencë rreth 100.000 të shtuar dhe kësaj dite që kësaj feste sportive është si rezultat edhe i kjo prezencë ka qeshtuar është si rezultat edhe sepse Tirana është kryeqyteti i rinisë europiane, është rezultat edhe sepse sezoni turistik tani më ka filluar dhe po shkon drejt pikut të tij. Pra i shtohet dhe ky event gigant dhe imagjinoni se sa këndshëm dhe sa bukur dhe se çfarë domethënie e madhe është për Tiranën tonë. Pra pikërisht çfarë solli në Tiranë ky event? Ashtu sikurse tani më është bërë prezente jo vetëm nga aeroporti Nën Tereza, por nga porti Durrësit, nga gjitha pikat toksore, kufitare toksore, ka një prezencë, ka një fluks të cilët të qytetarëve, sportdarësve, tifozëve, të cilët janë përqendruar në Tiranë. Dhe Bashkia e Tiranës bashkë me institucionet e tjera ka bërë organizimin e këtyre tre fan zonave që do të bëjnë të mundur ndjekjen e sportit, ndjekjen e ndeshjes. Gjithë se cila fan zonë ka atë veçantinë e vetë, pjesa e liçenit, amfiteatrit liçenit do të përfshi tifozerinë e Romës, pjesa e pedonales dhe qendrës toptani do të përfshi tifozerinë e Hollandës, ndërsa pikërisht në këtë shesh ku neve jemi tani, mbas pak orësh do të jetë fan zona më e madhe, sepse këtu është menduar që do të ndjekin këtë ndeshje, do të ndjekin të gjithë qytetarë, të huaj, turistë, sportdashës, pra kjo do të jetë qendra e gjithçkaje. Dhe për të bërë një mbarvajtje të këtij aktiviteti, janë marrë të gjitha masat, duke filluar që nga policia bashkiake, e cila jo vetëm thjesht nga funksionaliteti institucional, por edhe në aspektin e orientimit, sepse ajo që neve duhet kuptojmë është që kjo nuk është një ndeshje midis dy skuadrave dhe neve jemi arbitri që do të menaxhojmë. Jo, kjo është një fest ku të gjithë duhet marrin pjesë, të gjithë duhet të kënaqen, të gjithë duhet ta shijojnë. Dhe ajo që unë i bëj thirrje qytetarëve të Tiranës, ashtu si do doja t'i falenderoja që siç është u veprua dhe mbrëm, të solidarizohemi, të ndihmojmë sa më shumë të huat që vinë për herë të parë. Ndërkohë zoti Seferi, mbrëmjen e ditshme kemi pasur edhe disa incidente midis tifozëve dhe efektive të policisë. Ajo që unë do doja të thoja është që në ratë të parë të gjithë kemi qenë prezent në çdo klub të Tiranës, në çdo shesh të Tiranës, edhe kemi parë atë klim feste, atë klim ti themi paqësie që ka midis tifozave, midis sportdashve, turistve dhe vendasve. Pra, shikojmë një harmoni, shikojmë një gëzim, një moment të harreshëm midis njerëzve, midis qytetarëve. Pra, nuk është kjo. Normalisht ka pas disa episode të veçanta, sepse ashtu sikurse është edhe në qytetet e tjera europiane, vendet e tjera europiane, këto janë tifozeri të cilët e kanë atë backgroundin e tyre edhe këto momente ti themi të nxehta.
Por, do doja të falenderoja shumë profesionalizmin e policisë shtetit që bëri të mundur që këto raste sporadike t'i izolonte, t'i mbante, t'i shpërndante, dhe që kur flasim për një numër rreth 100.000 veta që vinë në Shqipëri, imagjinojni se sa e pa përfillshme është kjo pjesë, se sa, por ajo që do doja të bëja thirrje që është pikërisht kjo ditë, sot është në Tirana, është në qendrën e gjithçkaje në botë. Prandaj do doja që gjithë secili të solidarizohet dhe gjithë secili të japi kontributin e tij, përfshi dhe media. Është kjo një thirrje nga ana juaj, ndërkohë zoti Seferi ju that pak më parë që efektivet e policisë janë të ndarë në pika të ndryshme, po ashtu këtu është edhe fanzona më e madhe, do të jetë kjo e vetmja fanzon? Janë tre fanzona. Pra aty ku janë vendosur dy tifozërit, tek pjesa e liçenit artificial, tek amfiteatri, aty do të jetë një fanzon, një mega skermo. Po kështu edhe tek pjesa e pedonales, por ajo që unë do të doja thoja, neve kemi qenë prezent pothuajse gjatë gjithë natës duke parë, duke bërë, ashtu sikur se qyteti sot u ngrit i pastruar, u ngrit i gjelbëruar, të gjitha këto janë elementë që vlerësohen, janë vlerësuar shumë nga UEFA. Ndërkohë, zoti Seferi, ju për kë bëni tifo në këtë ndeshje? Kjo është një pyetje që ma kanë bërë shumë, por unë e them dhe vazhdoj ta them me shumë vendosmëri, unë bëj tifo për Tiranën. Kjo është ashtu sikur se të gjithë neve dhe jam shumë i lumtur që Tirana u kthye në këtë qendër të madhe, në këtë ti themi vorbull të gjithçkaje, pra vorbull të sportit, vorbull të artit, vorbull të rinis, pra u kthye në një epiqendër të gjithçkaje. Mendoni që kjo nuk do të jetë pritja e fundit e një ndeshje të përmasave të tilla? Absolutisht, kjo është vetëm ti themi ajo stërvitja që po bëjmë për të pritur evente edhe më të mëdha. Zoti Seferi, ju falenderoj shumë që ishit me ne sot. Faleminderit. Matilda, Flori. Algirda, të falenderojmë shumë edhe ne. Dua t'ju pyes edhe juve në fakt se për kë bëni tifo sot? Shiko, ne kemi respektuar të dyja simbolet e të dyja ekipeve, por unë do thoja që më së shumti duhet të tregoj Tirana se sa kampione është ditën e sotme në mbarvajtjen e kësaj festet madhe. Ju falenderoj. Faleminderit Algirda. Më e disa i natë më vjenë. Se? Në erda pa përgatitur fara, se si së mësova i këngën Feyenoordit. Ta kësha kënduar të një fund. Të vlizje hollandisht. Feyenoord, pa e përbëk të klasikin, E ke mbrapsh. Quna jam pëskallë. E ke shalli mbrapsh. Mbrapsh e ke vetë, shqip plusën tate. Më në kanë regull, Roma lexohet shumë kollaj. Mirë, ky ishte edhe programi për ditën e sotme. Ju falenderojmë shumë për vëmendjen e treguar. Sigurisht i urojmë suksese të dyja ekipeve. Fitoft më i miri dhe triumfoft Tirana dhe Shqipëria. Faleminderit shumë që na ndoqët. Sigurisht që huliganët nuk kuptojnë shqip, po ju lutem ruani qetësinë, mos na prishni qytetin dhe shijojeni këtë ditë e cila është një ditë feste. Fitoft më i miri, shihemi nesër.